Si vjet është edicioni 8 i Mural Fest, festivalit të muraleve që tashmë është bërë tradicional në Ferizaj. 9 artistë ndërkombëtar nga vende të ndryshme erdhën në Ferizaj për të sjellë punimet e tyre. Detajet e këtij edicioni ka dhënë drejtoresha Lebibe Topalli. Po, pra, edicioni 8 me temën Fragments of Utopia, një temë utopike, një temë pak më ndryshe se temave të tjera, se tema përmendoj edicioneve të tjera. Është e vërtet që punë bëhet brenda Mural Festit dhe kjo javë është një finalizim i gjithë muajve që e paraprin këtë festival. Ne si ekipi Mural Festit dhe së bashku me kuratorin e këtij edicioni Doug Hillen, i ftuar nga ona jon, kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë dhe jemi mundu me bëhet pamundrën për me dalë suksesshëm. Edicioni 8, pra 8 punime artistike, jo vetëm murale, por kemi edhe instalacione. Së bashku me kuratorin pra janë 9 artistë të ftuar, po normalisht që kemi ekipën e artivistave, vullnetarëve të rinj, artdashës të qytetit tonë, edhe ekipa e Mural Festit, pra brenda, mund të them se brenda javës mund të sillet rreth 100 persona aktiv. Po ashtu Topalli tregoi se sfiduese vazhdon të mbetet për kraja materiale. Kështu që sfida tjetër që është shumë e rëndësishme pra janë është sfida materiale, sepse festivali pra është mjaft i kushtueshëm edhe ka një festival ka një kosto mjaft të madhe. Sidomos kur ne kemi vullnetin dhe dëshirë me realizu një festival shumë cilësor, me artist të qëlluar, edhe nga vendet e të ndryshme të botës, pra dhe kjo është një sfidë në vete. Edhe artistët të rinë që janë të angazhuar e shohin si mundësi të mirë profesionale pjesëmarrje në këtë festival. Eksperienca me artistat është jashtëzakonisht e mirë. Ne ndihemi vazhdimisht kënaqur që kemi mundësinë me pa artista jashtë vendit, me i sill punimet e tyre këtu edhe me lanë gjurmë. Unë kam fillu qysh ma e vogël punën në Mural Fest, mirë po kemi një ekip të mrekullueshme, edhe nuk e kemi të vështirë me u përshtat punës, përveç se është gjithashtu edhe profesioni jonkë, e kemi pas shasin shumë të letë edhe veç se kemi vazhdu me punime. Në të ardhmen, do të ketë edhe edicion tjetër të Mural Fest.